إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى أتي فلندرويم ذا باتم بريتي انديهم ذا فالي كركويم Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, njeriu në jetën e kësaj dunjaje, në jetën e kësaj bote e rrethojnë sprova edhe fitne të shumta. Njeriu në jetën e tij patjetër që do të sprovohet, patjetër që në jetën e tij do të ketë fitne të ndryshme, qoftë ajo fitneja e pasurisë, qoftë ajo fitneja e lakmisë së dunjas, qoftë ajo fitneja e pozitës, qoftë ajo fitneja e famës, qoftë ajo fitneja e grave, qoftë ajo fitne, çfarë do lloj fitne që e rrethon njeriun. Njeriu do të përballet me fitne të tilla patjetër. Mirë po në mesin e këtyre fitneve është një fitne më e madhe, e cila llogaritet më e madhja prej fillimit të njerëzimit deri në ditën e fundit, në ditën e kiametit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua sahabeve duke ju thënë: "O ju njerëz, kjo fitne është fitneja më e madhe prej kohës së Ademit alayhi salam. Nuk ka pejgamber i cili nuk ja ka tërheq vërejtjen popullit të tij për këtë fitne. Ndërsa unë jam pejgamberi i fundit dhe ju jeni ummeti i fundit. Dhe kjo fitne dhe kjo sprov patjetër që do të ndodh në këtë ummet dhe nuk ka çare. Ummetet tjera kanë kaluar dhe ne jemi ummeti i fundit. Dhe kjo fitne do të ndodhë në ummetin e fundit." Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Nëse unë jam gjallë kur do të ndodhë një fitne e tillë, unë do t'i dalë për para. Mirë po nëse unë nuk jam, atëherë se cili le ta mbron veten e ti." Cila është kjo fitne? Kjo fitne është fitneja e dejalit, fitneja e njeriut, e ati i cili është mashtruesi më i madh dhe më i rrezikshëm mbi sipërfaqen e tokës. Kush është dejali dhe ku është dejali dhe prej nga do del dejali? Dejali ekziston edhe sot, jeton edhe sot, ka jetuar edhe më herët. Është në një ishull të cilin nuk e di askush prej njerëzve, e di vetëm Allahu Azza wa Jall. Do të del një ditë nga ato vende, do të del prej atyre vendeve nga të cilat ne nuk presim ndihmë dhe nuk presim fitore. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Do të del dejalli prej një vendi të cilit i thon Khurasan,
E në një hadith tjetër tha, do të del nga vendi i quajtur Esbehan, pra Dejjali do të del nga Khurasani, e më sakt nga Esbehani apo Esfehani, të cilat vende sot janë në Iranin e sotëm. Pra nga ato vende do të del Dejjali, e më sakt, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga një lagje e cila quhet Jehudije, do ta pasojnë Dejjalin, do t'i bashkangjiten Dejjalit 70,000 jehud. E që sot jehudët përgaditen, që ti pak ta kuptosh lojën e madhe botërore, filmat e shumët botëror që paraqiten sot në media, jehudët përgaditen me të madhe për pritjen e Dejjalit të madh. Ndërsa në Iran, në vendin e quajtur Esbehan, vetëm se grumbullohen për çdo ditë me mira jehud, me mira jehud janë edhe sot në këtë vend, që ti ta shohësh mrekullin e fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili prej asaj kohe na tregoi që nga ky vend do dalin 70,000 jehud, të cilët do t'i bashkangjiten Dejjalit, do t'jenë të veshur me veshjen e tyre dhe me kapelat e tyre të dalluara fetare, jehud fetar dhe jo jehud politikan, të cilët do t'i bashkangjiten ushtrisë së Dejjalit. Çka do të ban Dejjali mbi sipërfaqen e tokës? Do të del Dejjali në mesin e njerëzve, do të arrinë deri në atë shkallë sa që do të shpallë vetën Zot, do të thotë që unë jam Zoti juaj. Ati do t'i bashkangjiten jehudët, ati do t'i bashkangjiten jo besimtarë, ati do t'i bashkangjiten shumica e grave, ati do t'i bashkangjiten edhe një pjesë e madhe e besimtarve e muslimanve. Si do të mashtrohen njerëzit me fitnen e Dejjalit? Dejjali do të ketë me vete mashtrime të mëdhaja, do të ketë lumin i cili llogaritet sikur xheneti i tij, dhe do të ketë lumin i cili është zjarri i tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili duket i freskët është zjarr, ai i cili duket zjarr është i freskët. Do të urdhëron Dejjali që të bie shi dhe do të bie shi, do të urdhëron që të dalin bereqetet dhe do të dalin bereqetet, do t'i thot njeriu, a don që të arrin gjalli babën edhe nanën tënde? Do të thot po. Do t'i sjell dy shejtan në formën e njeriu, në formën e babës sa ti njeriu dhe në formën e nanës sa ti njeriu, të cilët do t'i thonë, o biri jon, besoje se ky është Zoti i vërtet. Subhanallah. Deri sa tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të del një ri, një besimtar i devotshëm, një trim i guximshëm, i cili do të thotë, unë e di që ti je Dejjali për të cilin na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Dejjali do të angrit shpatën dhe këti të riu do t'ja hje kokën, e pastaj do t'a merë dhe do t'ja vëndon kokën edhe njëherë dhe do të rinjallet edhe njëherë. E tash a beson që unë jam Zot? A beson që unë jam Zoti juaj? Ky njeri do të thotë, unë jam edhe ma shumë i bindur pas kësaj që ka ndodhë se ti e vërtit Dejjali, nga se kështu na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po sprova e Dejjalit, mirë po fitneja e Dejjalit, do të jetë fitne e madhe e cila do të merë me vete mira njerëz dhe miliona njerëz. E dikush ka mundësi që të thotë, po ku mashtrohem unë? Po unë jam musliman, unë e besoj Allahun, unë e di që ai nuk është Zot, nuk ka mundësi që ai të më mashtron mua. Sa prej fitneve edhe më të vogla sot na mashtrojnë neve, jo Dejjali, sa prej gjërave më të thjeshta sot na mashtrojnë neve.
Po ti përshka këtë punës e le namazin. Po ti përshka këtë punës e prish Ramazanin. Ti ndoshta devion për një femër nga e cila lakmon në trupin e bukur të saj. Ti ndoshta mashtrosh për një pasuri të kësaj dunjaje. E fitneja e dëgjallit është edhe më e madhe, shumë më e madhe. E pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na tregoi për kohën në të cilën do të qëndron dëgjalli mbi sipërfaqen e tokës. Than ja Rasulullah, sa do të qëndron dëgjalli në këtë dynja, në këtë tokë, pasi të del në mesin e njerëzve? Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, do të qëndron 40 ditë. Dëgjalli do të qëndron 40 ditë. Dita e parë sa një vit, dita e dytë sa një muaj, dita e tretë sa një javë, ditë tjera si kur ditë tona të përditshme. Një ditë sa një vit, sahabët reaguan me njëherë. Për çfarë reaguan sahabët? Si ja merr mendja sot besimtarit? Në këtë ditë në të cilën do të del dëgjalli, një ditë do të jetë e gjatë sa një vit. Çka do të ndodhë në këtë ditë të madhe? Sahabët reaguan dhe e bën një pyetje. A dini cila është ajo pyetje? A dini cilin dert e patën sahabët? A ditni për çka u gajlosën sahabet? Than ja Rasulullah, në këtë ditë që do të del dëgjalli, e cila është e gjatë sa një vit, a do të mjafton mi falë 5 namaze? Subhanallah, derti i sahabeve ishte ky. A do të mjafton mi falë 5 namaze? E ti sot a i ki dert këto 5 namaze? A të ikin këto 5 namaze si kur mos më ndodh asgjë? A të ik namazi ti duke shikuar një lojtë të futbolit? A të ik namazi duke qëndruar dhe duke pi kafe me shoqërinë tënde? A të ik namazi duke qenë në punë dhe në shkollë? E merti në përkam këtë obligim të Allahut Azza wa Jall? Sahabet reaguan me njëherë, ja Rasulallah, një ditë sa një vit, a do të mjafton që t'i falim 5 kohë? Tha pejgamberi sallallahu alejhi sellem, jo, nuk do të mjafton që t'i falni 5 kohë. Në këtë ditë do të faleni, mirë po ju do t'a bani llogarinë e atyre namazeve. Ju do t'a gjeni zgjidhjen që do t'i falni namazet ashtu si i takon, dhe nuk do t'i falni vetëm 5 namaze. Do të qëndron dëgjalli 40 ditë, derisa në ditën e fundit të ti Allahu Azza wa Jall do të zbret pejgamberin i cili është ingritur në qiell dhe i cili është Isai alayhi salam. E në momentin që do zbret Isai alayhi salam, do të takohen në Palestinë, do të takohen në Beitul Maqdis Isai dhe dëgjalli, në Bab Lud, në derën Lud e cila është në këtë vend, do të arrin Isai alayhi salam dhe do të ngrit shpatën dhe do të mbyjë dëgjallin i cili do të jetë fundi i tij. Fundi i tij do të vjen, mirë po për këtë periudhë të shkurt do të merr me vete miliona njerëz. Besimtari përgatitet para se të vinë sprovat, para se të vinë fitnet. Besimtari përgatitet me iman, me islam, me punë të mira. Badiru bil amali fitenen, para priu fitneve me punë të mira. Bahu gati, qëndro me abdes, qëndro me namaz, qëndro me Kur'an, qëndro me dhikr, që t'jesh me iman të fort, që t'ju bëj bal fitneve, fitneve të rezikshme, për të cilat tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, fitenen ka qita il lejl il mudhlim, do të vinë fitne si nata e erët. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, zgjohet njeriu në mëngjes musliman e zembramja jo musliman. Wa yumsi ar-rajulu mu'minan wa yusbihu kafira, bie të pushon njeriu në mbrëmje musliman, e zën sabahu pa iman,
fitnet e mdhaja do t'jenë në pjesën e fundit të këti umeti, para kiametit, besimtari përgaditet e në mesin e tyre, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të faleni, kur të jeni në teshehud, në fund të teshehudit, luteni Allahun që t'ju mbron nga katër gjëra. Bani dua duke thanë, Allahumma inni a'udhu bika min azabi al-qabr wa min azabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min fitnati al-masihi ad-dajjal. Në teshehud, para se t'japë selam, lutë Allahun që të mbron nga katër gjëra: nga dënimi i varit, nga dënimi i jahannemit, nga fitnet e mdhaja të jetës dhe vdekjes, dhe nga fitneja e madhe e dëgjallit. Andaj besimtari, andaj se cili prej nesh, duhet t'i njeh fitnet, duhet t'i njeh rreziqet, që të ruhet prej tyre, të ruan imanin e ti me shpresë që t'ja dorëzon shpirtin Allahut, ashtu si Allahu është i kënaqur. Ne lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ruan dhe të na mbron nga fitnet e kësaj dunjaje. Allahu Azza wa Jall të na ruan dhe të na mbron, e mos të arrim dhe mos ta presim asnjëherë fitnën e dëgjallit. Allahu të na ruan neve, familjet tona, fëmijët tan. Allahu të na forcon në iman, Allahu të na forcon në islam, Allahu të na forcon në ibadetën dhe Allahut, Allahu të na mundson të jetojmë ashtu si na ka hije si besimtar, e Allahu të na mundson që të vdesim me la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu t'a lehtëson. Të varfërit tan Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tan Allahu t'i shëron. Të vdekurit tan Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i ti të na shpëton, në Xhennetul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.